Kështu dukej sot qyteti i Shkupit. Fëmijë të moshave të ndryshme ishin maskuar dhe kishin dalë për të shënuar ditën 1 prillit. Ndodhemi në qendër të Shkupit ku shumë fëmijë të veshur me kostume nga më të ndryshmet kanë dalur për ta festuar Apriliadën, gjithsesi ditën e 1 prillit. Por jo vetëm fëmijët ishin të maskuar, atyre u janë bashkangjitur edhe më të mëdhenj. Shkëlqyshëm, ndihem shkëlqyshëm afër fëmijëve. Nuk është vetëm për fëmijë dita e shakas, është edhe për të rriturit. Me fytyra të buzëqeshura, fëmijët shprehen se janë të veshur si personalitete që dëshirojnë të bëhen, ose që u pëlqejnë. Maskira në shumë vëtësër në maçka. Jam e maskuar si macë e zezë, sot është 1 prilli, është një ditë e madhe për mua, jam e gëzuar, deri tani jam grimosur në shtëpi, ishte dita super. Ishte super den. Se në dhe më në kohë është mëzhëm e kësë të në më pëzharnikar. Shpresoj që në ditë të mund të bëhem zjarfikës, dhe për këtë arsye, këtë vetë desha të maskuim si zjarfikës. Dhe buri tetës më dha këtë uniform, sepse ai punon si zjarfikës. Përveç rrugëve të qendrës, përplot me fëmijë të maskuar, ishin mbushur edhe këndet e fëmijëve. Atje këndohej e vallëzohej. Risa Maliqi, menjëherë pasi këndoi në skenë, theksoi se është veshur si këngëtarja me famë botërore Adriana Grande. Unë sot jam veshur si Ariana Grande përse shumë e kam qenë. A ke qenë të bëhesh si Ariana Grande e famshme? Po, shumë. 1 prilli është fest pagane që shënonte ardhjën e pranverës, ndërsa në kohët moderne shënohet si dita e shakas,